dhe zotrin, ju përshëndes, mirë se vini në A2CNN, ky është ditari informativ i drekës, ju njoj me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës deri në këto momente për të shkuar me njërë live në selinë e Partisë Demokratike, atje ku na pret kolegja Arestina Skënderi. Arestina, e përmenda edhe në hyrje të kësaj hapësire informative, edhe kjo fillimjave, selinë e Partisë Demokratike e ka gjetur nëndër muaj pas gjithçka që ndodhi të shtunën e 8 janarit, vjen ende pastrimi dhe sistemimi i selisë, apo jo? Po, Denisa, e vërtet aktualisht është duke u pastruar dhe duke u rregulluar selia e Partisë Demokratike dhe të gjitha dëmet që janë shkaktuar nga protesta që u mbajtën në 8 janar, duket se edhe kjo e hën Partinë Demokratike do të vijojë me punime, e me sa duket edhe mediat nuk do të jenë të lejuara të futen në pjesën e brendshme të selisë, edhe pse dyert e saj për shkak të dëmtimeve që pat në 8 janar janë të hapura, siç mund ta shohim edhe nga pamjet, vijon edhe pastrimi i të gjitha atyre mbetjeve dhe sendeve të thyera, xhamave dhe dritareve të mblidhen dhe ditën e sotme, ndërkohë që zoti Basha ka mbërritur ditën e sotme në selinë e Partisë Demokratike në orën 12:30, gjithashtu edhe nën kryetari i Partisë Demokratike Enkeleda Libea, i cili pritet që të ketë edhe një deklaratë për shtyp. Deri më tani duhet theksuar se lëvizjet në Partinë Demokratike kanë qenë të pakta, edhe për sa i përket numrit të administratës së saj është i reduktuar, me sa duket kanë qenë këto problemeve apo zyrat të cilët janë të shkatruara tani më të bëjë që edhe numri i tyre të jetë më i ulët. Ndërkohë që për sa i përket deputetëve, edhe numri i tyre ka qenë i pakët, të cilët kanë mbërritur ditën e sotme në selinë e Partisë Demokratike, mund të përmendin Flamur Hoxhën, Xhelal Mziu, ndërkohë që të tjerë nuk janë parë. Ndoshta presin që kjo seli të rregullohet dhe të gjitha dëmat të riparohen dhe më pas për të vijuar punën në selinë qendrore, aty ku në fakt mbahen edhe mbledhjet më kryesore të strukturave më të larta drejtuese të Partisë Demokratike. Arestina, sot nuk flasim më për dyert të mbyllura, apo jo, ndoshta referuar edhe situatës së një ditë më parë kur edhe dera qendrore ajo për të hyrë në borrin e selisë blu ishte e mbyllur, apo jo? Nuk mund të flasim tani për dyert të mbyllura, pasi siç e thash, nga dëmtimet janë të hapura, por kemi marrë një lajmërim nga zyra shtypit se nuk duhet të futemi brenda selisë Partisë Demokratike, ndoshta edhe për shkak të rrezikshmërisë që ka duke pastruar xhamat edhe nga kati i dytë, Denisa, pasi edhe dëmtime të mëdha ka pasur edhe në dritaret e katit të dytë, të cilët në fakt janë thyer atë ditë nga protestuesit, por gjithashtu kemi pasur edhe nga brenda selisë Partisë Demokratike mbështetës së zotit Basha, të cilët kanë hedhur karike kundrejt protestuesve të që ndodheshin në ambientet e jashtme të kësaj godine. Ndërkohë që do duhet presim në rast se do të ketë ditën e sotme një njoftim apo një ardhje në selinë e PD-s nga Komisioni i Përkohshëm i rithemelimit të Partisë Demokratike, pasi deri më tani të paktën nuk kemi një informacion zyrtar që do të ketë, le të themi, deklarata siç e kemi parë edhe ditën e djeshme nga vetë zoti Berisha, por gjithashtu i shoqëruar dhe nga disa antarë të Komisionit të Rithemelimit. Kështu që Denisa, jemi në pritje se çfarë do të ndodhë me selinë e Partisë Demokratike, por edhe me dy grupime të cilët tani më duket se ende nuk e kanë gjetur pra gjuhën me dystyre, janë akoma dhe më të përçarë, dhe nga ana tjetër kemi zotin Berisha, i cili ka theksuar se do të rikthehet sërish në Partinë Demokratike për të marrë këtë godinë sipas të për të çliruar këtë godinë nga bunkerizimi që zoti Basha i ka bërë sipas zotit Berisha. Por nëse pritet një lëvizje e radhës nga Komisioni për rithemelim Partinë Demokratike, nga ana tjetër, nga ana e tij zoti Basha pritet të ndërmarrë një aksion mbledhje grupi, mbledhje të kryesisë, ndoshta për të vendosur edhe nëse do të ketë një lëvizje të radhës pas 8 janarit, një aksion të radhës. Në fakt, zoti Basha ditën e djeshme ka pasur një mbledhje me nën kryetaret dhe sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, ku bisedimet ka qenë më shumëti për atë që ka ndodhi në 8 janar, por edhe mbi vendimet apo qëndrimet që kjo parti do të mbaj lidhur me atë që ka ndodhi atë ditë, lidhur edhe me dëmtimet e shumëta që ju bën selis, por edhe gjithashtu edhe protestuesit, të cilët në fund të ditës janë anëtarë të Partisë Demokratike dhe ne kemi parë për shkak të gazit lotësie
Qiellës për shkak të policisë. Kemi parë persona të cilët edhe janë lënduar atë ditë. Pra duket një situatë e vështirë në Partinë Demokratike, me sa duket zoti Basha të paktën deri më tani nuk ka treguar publikisht strategjinë që do të ndjeki edhe për këta demokratë të cilët atë ditë Denisa duhet ta theksojmë se janë larguar, të trishtuar, të zhgënjur. Gjithmonë i referohem deklaratave dhe komunikimeve që kanë pasur me to gjatë kohës që raportonim në selinë e Partisë Demokratike. Ndërkohë që për sa i përket mbledhjeve të grupit, të paktën nga pjesa e katit të dytë aty ku mbahen mbledhjet është e pamundur edhe fizikisht që të bëhen këto mbledhje në selinë e Partisë Demokratike për shkak të dëmtimeve të shumta, por do duhet presim se cili do të jetë vendimi i zotit Basha dhe në rast sa do të ketë ai një strategji që të bëjë që edhe ato demokratë të cilët atë ditë në fakt edhe janë dhunuar nga brenda llojit të tyre, nëse mund ta cilësojmë kështu, do të ketë një strategji për t'i ndjekur. Arsena, falenderoj për këtë raportim nga selia e Partisë Demokratike. Nëse do të ketë të tjera zhvillime, do të rilidhemi përsëri.